Mirëmëngjes. Jam sot për të informuar publikun në lidhje me rezultatin e garës për primare, vetëm për degët që janë në bashkin Tiranë. Sikurse edhe e keni ndjekur një pjesë e juaja, numërimi është bërë i përqëndruar në sallën ngjitur. Ka filluar pak vonë, sepse është pritur që gjithë kutijat nga të gjithë qendrat e votimit të Tiranës, të 16 degëve të Tiranës, të mbrinin të merreshin me proces verbal. Numërimi është bërë në 6 tavolina, pra ka pasur 6 qendra votimi. Në secilën tavolinë kanë qenë numërues kryesisht kryetarë dhe disa sekretarë të degëve për të ruajtur një standard. Në secilën tavolinë ka pasur mundësi që çdo secili nga 7 kandidatët të caktonte një vëzhgues për të parë, domethënë, nëse numërimi bëhej ashtu siç duhej dhe nëse kishte ankesa, ankesat më njëherë adresoheshin te komisioni qendror i numërimit, i cili kryesohej, sikurse jeni informuar, nga sekretari i Partisë Demokratike për çështje zgjedhore, zoti Ivi Kaso, dhe antar ishin zoti Çlirim Gjata dhe Arben Ristani. Është numëruar në prani të medjave, të cilat një pjesë për jush pra keni qenë të pranishme. Është numëruar live në Facebookun, në rrjetet sociale të kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Sali Berisha, të Partisë Demokratike, por edhe në shumë rrjetet të tjera sociale, pra ka qenë procesi më transparent i numërimit dhe i përfundimit të këtij procesi. Komisioni qendror i numërimit në proces verbalin e hartuar për Komisionin e Organizimit dhe Kontrollit të Operacioneve Elektorale bën me dije që numri total i votuesve që kanë votuar pra për primaret në Tiranë është 8470. Votat të vlefshme kanë qenë 8421 dhe të pavlefshme 29. Numri i votave si pas kandidatëve, ashtu si kurse ishi në listën e votimit, unë po i ledzoj, Adriana Kalaja 128 vota, Belind Kliqi 4040 vota, Enkelejda Fejzo 66 vota, Fatmir Merkoqi 35 vota, Gerti Bogdani 1819 vota, Ilir Ali Mehmeti 2196 vota dhe Julian Deda 157 vota. Nga përllogaritja rezulton që asnjëri prej 7 kandidatëve nuk ka marrë 50+1% të votave dhe kjo e çon garën në një balotazh midis zotit Belind Kliqi me 4040 vota dhe zotit Ilir Ali Mehmeti që ka 2196 vota. Balotazhi me vendim të kryesisë është caktuar për një javë, pra me datë 11 dhjetor. Për çdo informacion tjetër, ju informojmë që kokohe do vazhdoj të jetë mbledhur për gjatë gjithë ditës së sotme dhe në ditët në vijim, ju informojmë që kanë mbërritur tashmë pjesa më e madhe e kutive të votimit nga qendrat e votimit në pothuajse të gjitha degët, priten vetëm pak kuti votimi nga degët e largëta. Ju informojmë që proces verbalet në formë elektronike kanë mbërritur pra në Komisionin të Organizimit dhe Kontrollit të Operacioneve Elektorale, por gjithsesi si procedurë e komisionit është verifikimi i këtyre proces verbaleve dhe verifikimi materialeve zgjedhore në kutit e votimit dhe me njëherë sa po të kemi verifikimin pra të materialeve zgjedhore dhe proces verbaleve originale, do t'ju informojmë për gjatë ditës së sotme për të gjitha rezultatet e votimit dhe fituesit e garës apo degët që kanë kaluar në balotazh brenda ditës së sotme. Faleminderit.